6 dhe ir zëvëndës drejtorin e policisë Erzen Breçani. Detaj do të na i përcjell tani Klodiana Lala. Klodi, të përshëndes, cilat janë informacionet e fundit lidhur me këto operacion dhe për çfarë akuzohen konkretisht arrestuarit? Po, Daliana, përshëndetje, është një aksion i ditës së sotme i përmosur nga ana e prokurisë po fatin, i cili po zbatohet në bashkëpunim me policinë e shtetit. Bëhet fjalë për 11 persona të cilët gjyqohen për veta të rënda penale, si krim të kushteve për të kryer vrasje, trafik të drogës, për krahje të autorit të krimit, pasi ka rrahur, por edhe grupi strukturuar kriminal. Deri më tani, zyrtarisht 24 ka mësuar se ka rënë në franka tri zëvendës drejtori i policisë së Tiranës, Zoti Erzen Breçani, dhe djali i madhi Zoti Breçani, po ashtu është ndaluar edhe shefi i krimit të komisariatit nr. 6. Nga të dhëna paraprake, rezulton se Zoti Breçani gjyqohet për veprën penale të përkrahjes së autorit të krimit dhe pasimit të paratë, ndërkohë që gjyqohet për ngjarje të krija në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Po ashtu është firmosur edhe masa arresti në mungesë për biznesmenin Ervin Mata, i cili është një i më të mirë njohur pasi biznesi në vend, por e gjyquar për vetë atënda kriminale, njohur si një ndër kundërshtarët e përbetuar të Ervin Matës, dhe në vitin 2018 është përplasur me të në zonën e Izblokut në ngjarje ku mbeti vrarë Fabian Gaxha, një konsultator të Ervin Matina dhe Edion Hado. Që prej asaj kohe, Ervin Mata dhe Ervin Matina ishin në përplasur të kohë të fondit, prej të lërëve të fatit, Ky aksion po sikur të pak ka përëria e po asë në të pak të një për të në masa rejtë që është të një uajtë po në gjithë një dosjeri edhe një dinam të plotë. Këto janë pra të gjithë informacionet e fundit lidur me këto arestime, ndërko Klodi, të falenderoj dhe të përshëndes për të gjitha këto informacionet.